Një rezatim pozitiv edhe një energji të jetë pozitive. Elore, më kur ulesh e bisedon për tregimet e tyre interesante që kanë si një çift. Ata janë goxha të klikuar edhe në internet, sepse edhe realizojnë mjaft video duke ndoar edhe nga përditshmëria e tyre bashkë me të gjithë publikun që ishe. I ftoj që të më bashkohen, Arizon Rustemaj dhe Brikena Jashari. Mirëmbrëma. Brikena, mirë se erdhe dashur. Faleminderit shumë. Arizan, mirë se keni ardhur. Mirë se gjeta. Hajde, a ulemi pak. Po dukeni shumë bukur. Faleminderit shumë. Si në fund javë. Hajde Brikena. Kush i zgjedhi veshjet për sot? Apo se cili për vete? Se cili për vete. Se cili për vete. A i përzinë ndo një tjetërit? Ndë një herë njëri tjetërit? Unë pak. Se, a me ndonë që ka nevoj Arizoni për mirësime? Jo, kam qafë më përshtot pak edhe musën, kam qafë pak ma kompleta, pak ma elegant. Koko qafë, ka që kjeta që të povrejët. Koko të ardo original, zatë. Unë po, për gjatë apo ta qefë, qashtë që shumë njohin tonë, në gjithmonë veç me kapuqë këm ne, gjithmonë një më konë, qështë? A është edhe hera parë, kërë këta ku Arizoni, ka qenë kështu me një kapuqë? Jo, hira e por jo. Jo, ama rrugës. E paska ndru, ma ndër e paska shtua. Pak ma serios më duk. Po dhe, që ta ma, më këmë pak ma serios. A jep një shpesh kompliment a njën e tjetërit? Po. Apo kritika ma tjetërit? Apo. Po edhe kritikat jenë edhe tash ma prej që po jetojna bashkë. Jenë edhe kritikat ato. Ama ma shumë komplimenta. Ma shumë komplimenta. Sa është Arizonin këtë rast ma i kujdeshëm? Duke qenë ma në shkollë në trajtimin që ja bëm Brikenës edhe na gratë kemi qef ka pak nga njëherë me pasat edhe për gdhelljen matë shtume dhe thjeshtë me një fjallë me në Andres ditën. Rallë, ndodhë po. Une bësej që jom nështëta aji pak ma shumë që shprehi dashnin që mundona nështëta edhe mëjë më thonë që ja vlenë. Për Kenen, se para se më konë me Kenen, ju në konë të shumë do këtë vetë. Shumë së komë vla, ju në konë është shumë vetë, ju në konë është shumë keqë, në është e konë vrejtë masë ju në bo me Kenen. Në është e konë vrejtë që ju në konë me në interpresion shumë të madhë, për për që ju në bo me Kenen, në ka ndryshu jetën, më ka sti. Se kështë në ndryshu me kërë gjë. Qa fjallë të bukra? Jo, në fakt, këj mundohet ma shumë. Këj shprej ma shumë, në jo pak ma e rezervume në shta. Sështë që jep në shumë, sështë vrejët e dashnija që është, se mësë me konë dashnija asë si shumë bo bashkë. Amo, këj jepët pak ma shumë. O ne mojtë, pak edhe për vejtë. Okej, interesante, si tipa, për ju kuptoj pak a shumë shpore mundin e me qenë. Qysh është një dite ju ja zakonshme? Ja kushtoni shumicën e orëve të ditës, krijimit të videove, që pra to edhe ma shumë do të lasim, me qenë se edhe publiku ju she edhe ju një prej aty ma te për keni me mira, me qindra mira shikime në për video të juja. Valojnë, qëtash kohën në mëronë pak tjena ma rallë të qitë video, pra ashtu ju se sajna shprengullin fërshkoso me puna të reja me kajtë këto, edhe pja dolim të që shpak, nuk është kesh. Ma fështirë është se onë punoj Mitrovicë, Arizoni punon këto, edhe rruga pak largë, nuk kena kohët mjaftushme nështë ta mi u përkushtu veç videovë, videot mi bobë, qysh kena qefna, amo apet përja dollëm, apet mirë. A keni të caktume sa video do një mi bugjat javës, apo keni ndo një plana ma shumë jeni spontan, qysh do që e keni edhe disponimi e në gjatë javës? Po bash, ndodhë që nështë amena jave, ndodhë nështë amena ditë buën 3 video, ndodhë nështë amena jave qashtu vesh nuk bojmë punët dhe s'mujna me arritë një vëllë. Në përshojem edhe disa prej videove që du të nashfaqen gjatë edhe gjithë bisedës. Jura alherë, në faktu në këtë pjesë nuk është edhe se pajtohem shumë, se thonë burat hish nuk mirën me kuzhinën, po në fakt shefat e kuzhinës më të mirën bot janë burat. Ka zesh, ka zesh. Këta duhemi me pranu, me që në realisë, Brikena. E përshojem edhe një angazhim të Arizonit. A ka vish për video, a egzistën edhe... Jo. Qëndronë edhe njëtën reale, kështu? Jo, dhe njëtën reale është
Ma shumë pregatit kësone. A, ok. Ma shumë kësone, se këti bjen marë pri pune, këthejhët është në banis, nuk o qka me bosht, veç vetën edhe që të pregatit dorëkën për të dytë, edhe kur të këthej nana, i gjoj krejt goti. Bravo, Arizon, një shembull fantastik, që është duhet me qenë një vërë. Unë shumë kom qenë me gatunë, edhe mamin e kom kuzhinire, mamë, se duha. Gjithë kom pas qef, mishti du, gjithë kom pas qef, tash nuk di se kena, që është dhe nama. Ka njerë i kodë kërkisa shumë qudetshme, dhe specialitite shumë qudetshme që me nëzja kuptaj, po masi edhe vetë me, rëta një spekon fërt problem, dhe që i thëmë, hej, që po kuzhina, veç vazhdo. Okej. Arizon, zakonisht, kjo disos, po them të gjithë, nuk po përfshirë në asë një moment gjithë burat, po i diso, në një shumë, përqindje pak më të madhe, janë të priru që kur dalin me shok, ose sidomos në publik në video tila, kinë se nuk bujnë kur gjurë në shpe, nuk i ndihmojnë, është taj burit që vëzhrenë edhe japë komanda a gruzë, por në fakt i po japë një shembul tjetër të një burit cili nuk e ka problem edhe me publiku video me me momentet gatimet edhe të cëndrimet në kuzhinë. Po, jo, hishtë nuk e kam problem, dhe më thonë, në e ka të zaj, sak bëllë edhe në video, ku më thonë, jo në konë të i bodo punë bura, të i la do e në që të shpejtë, nuk e kam problem, ta shë, une nuk mëj, na dytë përpunojmë, e në fund të në me shku në banese, më është tre, dhe kena mi këtë punë, dhe jo sështë ferë, dhe që është, a më konë që sështë të punu, të në që të thë si jeni taku edhe kush kë e ka nga smu më spari? O, ne do më thonë më ka dollë kena në Instagrami o konë, do më thonë e para, që më ka dollë këtjesht se emën, ja kom bo follow, ma ka këthy, edhe ta shqyune single të këqyru, kush për mi këqyru. Kur të ka dollë, se po e bëndë që shumë thjesht, adem e që më dullë, dhe me këqy shfar qike të ka dollë më spari? Po private ka pos, e ka pos private s'kom bo. Ani po një foto aty të profilet ke mujt me a po, qka ke mendu, qka ke që du më unë konë single, edhe kush hajtë follow, ne follow, kush për ma këthe në avdin. Sa dhe naj kuj tjetër për post brikena se ja ke follow? Kujon konë single, po. Po, a? E ta shle të bënë. Realitetin, o ta shqo një hesha aty në story më këshu, konë kush për misha storyt, edhe pa ta pa, të në që konë pa që ma ka pranu followin, ja pa va fotografit, një 2 vjetë nështë ma ka këthivish me po jo sen rafsh do më thonë, mas 2 vjetë e dikur ja ka njësë. Po qka e pëtëshe të përgjizje ka shkuta? Pa i kërë që të kena i story sa e mirë, se di qka më vënesha sa më inë ma vetë, pas funkcionejke. Edhe do më thonë, seni që se kësha besu që ndodhë në jërë, takimin e parë, u dash me pasën mamin të me veti. Apo? Kjo është e vetë mjam njërë për me bindë brikenon me dola. Po, më nëllë edhe me po në video, kërkush nuk e merë serios. Edhe, kër e kumë po në video, kër nuk u menu që mundet me konë që si loj tipi. Që është shumë familjarë, mundot, shumë për familjen. Edhe, dyqyush, thesha, ju bre se po të në vizbet me të me dola, se mos nuk o serios, që po dion, edhe thesha, për merë momin me veti. Po, dyqyush të duke në fillem kure po dhe profilin e Arizonet, që po shprini interes, ndaj teje dhe po mundohet me këto pytjet që teja pas ke kësi shumë shkurt për gjizjet. Po, une shesha këto dhe shesha dhe në storje që edhe në punë që të ke storje dhe krejt djollë normal, po apet ato dyshimet. Êshtë pak problem një djollë që bënë... A kështë dhe kone ka follow ose kujtë jabë likes? Jo, ato... Jo, ato... Jo, ato... Jo, asë nuk mirë ma me to me një të ashtë që ka i shkrumë. Ah, okej. Më shqetsune vete nuk është që ja vlenë, adin unë e kam, përderi sa e kam unë në regullë jam. Okej. Po, në këto imazhet cilat po ishohem, jeni komplet familja. Që shka që jenë takimi i parë me qenë se përmende? Më thonë, për hirtë parë e ke taku Arizonin me nanën e ti. Edhe? Po, tash, momjarit, po vrihet edhe në foto që është shumë e ri. Po. Edhe është... është ti për i lirë. Do me thonë, te pat komoditetin me full që ka dush me të... Me nej që është dush, hisë se këmë posë problem. Do me thonë, jë më konë pak siklet atë ditën e porë, se tash isha dojnë me dy njerë, që asë si një, që asë i disha kush janë. A ma, mirë, më ka pritë shumë mirë. Më ka pritë ti për mirë. Se këmë pritë në shta që... Nona e ti ka me mujtë më më pritë qaqë botë, qaqë mirë. Okej. Njëtë Arizoni, unë djeve komod... Se pas ka marë si djali nanën kërë e merë për më shku në shkullë, se ja tret mësusja në dhe dhe të prindërve. Unë jam gjithmonë me atë
mënuna me atë humorin, mënuna, kur nuk mënuna atë me pas atë seriozitetin, që më kënë serioz shumë në muhabet, në ashta ma shumë e kuqa të e ngucë, se sa une. A okay. Unë në qenë se po flasim për prindrit në përgjithësi, që shenë reagimet e tyre kër i shohin vedot e juja që i publikanin në YouTube? Tash, mami jam është e pora që pret, a doll, e qëtët, e qëtët. Ajo e këqyrë në ekstrem, do me thonë, 4-5 herë video në njëjtë e këqyrë edhe nuk i bëhet bajat kur, nuk lodhët kur. Edhe onë në fakt se kumë besu që na i herë ka me arrit edhe me bë video. Keq, unë jam kona si tipi që asë në Instagram s'kom qitë foto. Krejt, 3-4 foto i kumë post, na i rast veçan diçka. Edhe s'jom me i rast me rjetët sociale, tash o më rasi për i herë drejt një YouTube. Pak si shok, nuk i disha që shëpresi në fakt asë familja jam, kërë e ka ditë mami që po fulli mori, më ka thonë, aj që hanë shumë, se në fakt kritë videot me ushqim, shumica e video jam me ushqim, edhe familja jam mirë i presi, nuk është që të ndikohen se ka tani komentet mira, komente negative, a mos është që të ndikohen, asë nuk hinë me i këshyri, ju këmë thonë, mos hinë asë me i këshyri, se me po, diqka veç është që të sani vetën, kështu që... Për shembol, nuk e dija e në shqecu për e një video, apo një prankë, një rengu që i ke bu Arizonit, një video kënë se jeshtë atë zonë? Pa, tash. A s'pati ide, diska pak ma t'but. Po, komentet, shamu komentet që në kohën në stop, po të peshe kamerën, të abëdim se, unë është, e këqësha kamerën, po një, ajo është e dishme se kja ka inqezu vetën, për në qofë se është, mu pa reagimi saj. Ta shumë, ne këmë di që të inqezu vetën, për nuk e këmë di që po ma vëmë bashkë. Po, ju. Ju, familja më sështë që ata tash pedin që ka po bojnë ana, edhe nuk është që asë sëmpërzi e më bëne këto më se bë ato, sështë që ndikohon heq. Ori pak që ato umërzit, po... Që shëndjeve? Umërzit e që nuk dole e vërtit për atë moment është jo. Po, s'pëti do më thonë, është një dishka që hera parë që unë gjeva që është, s'pëti du që është i parë, s'pëti, zdi me përshkru, shumë. Interesante, e, mësoj. Po, kur do që ndodhë për një me ajë moment i lumë tërë për ju dë, nuk e dija ko me të besu herën e parë, nuk e ta shë. Për që ta pak dyshoj. Ta shë e ko Afrikën, ta shë e ko Afrikën. Që se ju keni pas edhe një moment shumë bukur, si qef që keni kurërzu dashnin e juj edhe me dasmen. Keni vendos me pas dishkash më shumë ndështatë ofert për zemrën e juj, ju shumë të madhe, ndështatë ju shumë tradicionale, një javë dasëm me qindra, mira njerëz, kështu. Që shu shkoj? Nësë këna dosh me buheq, dasën në fakt, po... U bo. U bo që ashtu. Asë thjesht këm pas shef, që a këm pas shef është me shku me marrë me kryshë, këm pas shef sa ma shumë tjerët të është lëmëshme. Po që ashtu të nëshë të e regullu venin, jo për që ata që kanë me marrë kryshë, të nëshë me përshëndesë dhe valën biben që më ka ardhë surprizë, ku e në ardhë me kenën që e këna marrë, në ka ardhë, do më dhona ka prit një mikrofonë në dorë të knu, edhe thjesht u bo dasën për pritit. Pa e pas ju plan kështu që me u egzajzeru. Jo, këna pas plan një pushe me bo dhe kur gjëma shumë, me qaq me elon, po tani hajtë edhe kjo, hajtë edhe kjo, kur erdhe dhe valon biba, tani a ju bo veq edhe ma e bukur. Ma e bukur. Nuse e bukur shumë brikena. E përmendet ma herët edhe jetesën e ju, i tashmo keni dalë me bashketu, edhe jeni zhvendosë në fushë Kosovë. Po. Që shpërju duket bashketesa se një hapë të kështot krejt tjetër i lirjesu i? Bashketesa, shumë mirë, ajo është sa një maj mirë nështë ta që ka ndodhë dhe rritash për njëve dëve, por nuk është që u konë edhe fërtelit, nështë ta e në konë dhe të asitipa që e në konë shumë të lidhë me prendë, shumë të lidhë me familje tona, edhe në rotë direkt mu ljargu pak të rënditë se në u ka dokë, hajle po më dokët nuk e në mujtë mu stabilizu, edhe me shiju të manë që jena tash në dy, jena shpinë tonë ma, po ka daldole po më dokët po mësohëm, s'po kem që me bo. Me kalimin e kohës. Po njerëzit, se keshën shumë komente negative për këtë zhvendosjen e juj? Nuk e kena pritë, kër e kena qitë që jena dalë në banestre, shpilleni për në dë vete, ti ka shtikuja dy këmë puce, shtu gjenë mare, që si sa... Po e më kam e të mu që e këmë mare, këmë qitë për shpije. Amo, na për dy familjeve se e ka pas tjena është infermjere, edhe nuk këmë dashtë me shti marë tjene në pej, me lo në punën dhe me marë u shpinë, a vëdin. Që që për me gjetë një farë të përbash në lidhin, atëre
ta bëna një pikë të përbashkët. Se edhe mund pipe e nuk kom arrit, nashta në shumë vende takime ose diçka në Prishtinë ose çshtu për se për çdo mision shembull. Edhe e pont arsyeshme më mirë me ardh për Kosovë, edhe më jetu çto. Bikena për ty, a kanë të ai përjetove në një mënyrë pak më trond. Këtë dokumente, se i lezova dhe unë disa, ta zhuk e ditë dhe natyren e grave që jemi pak më të ndjeshme. Po, në fakt, nuk është që më ka ordhë mirë, nuk është që i kumprit bashkë që është të letë e letë. Se... Po, qëka të është në ty? Pse e qite, te e qite për shpije. Po, në thash, edhe unë i kumë lënë të mitë, qëka me botash? Edhe unë dëna mi lënë të mitë, ka pranu, dhe me thonë një në konë shumë dakërt familja orit. Ata na kanë dhonë, dorën, atësne, jetën e ju, jeni mangat shumë gjonavë që juve ju duhen, kështu që vazhdani, pse tash me najtë ju ljarë. One, na u martu me dhe one u dufke me najtë në Mitrovic, edhe këmpej. Do me thonë, veç vikend u sheshëm. S'kena pas zgjidhje tjetër. One jetë isha apet me prente mi, edhe pse të martu, one me prente mi, këmë me prente vetë, edhe punën së ne lejsh atash. Për që ata këmë kry shkollë, besoj. Normal. E keni gjetë zgjidhjen më të përshtatshme. Po, na po. Për ju të dy, rëndësishme se ju të dy po jetoni me njëri tjetrin edhe jetën e juaj. Them veç edhe një herë shkurt tek video, cili jeni kështu të më kreativ nëse më i më thon ose që e keni dëshirën pak më të madhe, edhe ndoshta duhet me rënë pikën sa më i lut njëri tjetrin, hajde ta bëjmë një video për YouTube, se po na duhet edhe apo fitoni prej tyre. Na, është interesanta se këtë qifte që ka bojnë video, që i kompone herë, që thmonjën fermat ato që ishtin, e këtojna e këndërta. Unë jëmë aj që mënun, asë unë jëmë kënë aj që e kompo për fillimi që duben që 5 vjetë, kena që s'ka bo kur. E unë jëmë aj që e bojnë shambu në ashtë a ide, nëse e bojnë për bashkë, po kena kur, së prejton, kur, që thmonë është pro. Jo, me pritu nuk pritaj, tjesht i thëm veç. Falëson, që me bo, të di? Idejnë. Po, idejnë të di. Ama s'ka në varë njërë. Nuk është problem. Ta realizohet. Para kamerës dalë, së është problem, veç. Me fitime? Qa? Apo fitone, qa? Dhe që ta shpole që të unole. Mirë, nuk është kesh. YouTube, ja, si platformë, pagun qatë sa pënën, dhe qësh. Mirë, nuk është kesh. Nashta, mëjë me thonë një rogë e thjeshtë. Që është në Kosovë, po... Të më thëmë për një muaj, sa mundet me me thonë që i merë? Në bazë të videove që janë në shifra? Po e tashtë të veç me kërikime, tashtë të përtëse i kina shatë 200, 300, 400, këtë në varët sa. Po janë edhe sponsorat, supporti, këtë du më thonë, tashtë nuk e di... Shifra me madhe që keni fituat, e bojme që ta, se tashtë përsesht... Po, nuk është së përdi valoj, nuk e di që sa me thonë. Këtë është probleme se në varë këtë që shiki mujnë, se nështë ama shumë pare me i merë prej që të përkrahin firmat ndryshme ose vendet ndryshme, se sa vetë YouTube-ja. E gjdo mujnë është... Banesa, është e bleme për YouTube-ës, veç që ta të regalë. Ja, ja. Jo, ja. Dhe më thonë, ko kanë shifra po, a di që ishë në... Une nuk është që, dhe më thonë, YouTube janë përkazova sa mërë në mujtë. Une ta shqeqatë o pare, në ashta ma shumë se gjysën i shpenzoj për mujnë tjetër në për video. Dhe më thonë, shkojnë të hupë e të fitu në në stop. Dhe më thonë, nuk është që mund është me bo që ashtë pakasht malë. Fitemi investim me këtë tjera të rratë. Ja, së është tjera. Brigena Rizan, falinderit shumë që këtë sot në studio om, përshpëse që ka lutë mirë, në teshtëm që edhe për mes të intervjisim ju të regu shikuesve dhe krejtë atyre që kanë shumë kureshtje nda jush edhe videove t'juja, me të regu pak edhe pre historisë t'juja. Shumë falinderit. Falinderit shumë. Mirë të ashur, përshkojme marketingon, këtë e me pjesë tjetër.